Apo zerat? Ish gjyqtari dhe antari i Këshillit të Lartë të Drejtësisë Gjin Gjoni është zgjedhur kryetar i Partisë Demokratike të Rithemelimit për degën e Lezhës. Gjoni fitoi përballë rivalëve të tij Paulin Marku dhe Albert Rusti, duke marrë 604 vota nga 1000 votues në total. Në deklarimin e tij të parë pas kësaj fitore, Gjoni e konsideroi situatën politike kritike, duke garantuar se Partia Demokratike e Rithemelimit objektiva të qarta për zgjedhjet e vitit 2025. Populli i Lezhës arriti që të më vot besoj mu. Kjo është një përgjegjësi jashtëzakonisht shumë e madhe. Në radhë parë duhet të falenderoj të gjithë votuesit lezhjan, por edhe familjen time për mbështetjen e deritanishme. Patjetër që situata politike në cilën ne ndodhemi është një situatë jashtëzakonisht shumë kritike. Partia Demokratike e Lezhës ka objektiva të qarta për 2025-ën, të bashkuar siç jemi sot ne do fillojmë riorganizimin e partisë dhe njëkohësisht do fillojmë edhe përgatitjen për fushatën elektorale të 2025-s. Zgjedhja e Gjonit u përshëndet edhe nga deputetja e zonës Lindita Metaliaj, e cila tha se nga kjo garë demokratët po dalin më të bashkuar. Unë gjerasin t'i falenderoj të tre kandidatët për qytetarinë që treguan në këtë proces dhe duat juroj shumë suksese kryetarit të sapo zgjedhur, zoti Gjin Gjoni, i cili fitoi këtë garë me parimin një antar një vot, por mbi gjitha unë gjerasin të falenderoj gjithë antarët e Partisë Demokratike, të cilët treguan me pjesëmarrjen e tyre që ne jemi shumë, që ne jemi Partia Demokratike, që ne së bashku do t'ja dalim dhe mund t'ja dalim. Në vitin 2020, Gjin Gjoni u dorëhoi që nga sistemi drejtësisë pak para se t'i nënshtrojë procesit të vettingut. Ai u akuzua nga Inspektorati i Lartë i Deklarimit dhe Kontrollit të Pasurive për fshehje pasurie, falsifikim dokumentesh dhe pastrim të produkteve të veprës penale, ndërsa më herët ish ministri i drejtësisë Nasip Naço, por edhe Tilda Gjonaj i kërkuan Këshillit të Lartë të Drejtësisë shkarkimin e Gjin Gjonit. Këto kërkesa Gjoni konsideroi si përndjekje politike, por në korrik të vitit 2020 ishte vetë dega e Partisë Demokratike në Lezhë që e propozoi për deputet, por Selia Blua, aso kohë drejtuar nga kryetari Lulzim Basha, nuk lejoi kandidimin e tij.